Për të shmangur evazionin dhe komisionit të TVSH për pagesat e faturave që nga kafja deri tek ato më utilitaret, qeveria po përgatit një projekt pilot për të kryer transaksionet në mënyrë elektronike. Ky projekt u prezantua nga Ministria për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit Delina Ibrahimaj, që parashikon të kryej këtë shërbim përmes një aplikacioni. Një element kyç inovacionit janë pagesat elektronike. Ku, nëse bizneset me njëri tjetrin paguajnë elektronikisht, tashmë që ku kemi futur sistemin fiskalizimi. Ndër të parët që provoi dhe procedurën ishte kryeministri Edi Rama. Duhet të skanojmë QR kodin. Kreu i qeverisë sqaroi se deri në korrik të këtij viti, bankat do të krijojnë akses për të kryer shërbimin. Plus që kjo ka të mirën që s'ka komision, domethënë është më e lirë se sa përdorimi i kartës edhe se sa transaksionet që bëhen në bankës. A i thekson se pagesat elektronike do të lehtësojnë në kohë dhe në para. Sensin që e mori dyqani lekun në të dha faturën, faktikisht iku një pjesë e detyrimit ka shi vetë qytetarit për në shtetë. Projekti pilot aktualisht është testuar në Tiranë, Peshkopi dhe Përmet, ndërsa do të shtrihet në mbar vendin këtë verë.